Përpara zgjidhjes, protestat kanë gjën më të rëndësishme pjesëmarrjen dhe vendosmërinë aty që vin protestojnë. Regjistri i komunikimit ton si protest që organizuar nga partia apo dhe nga protestuesit që marrin pjesë në të, që nuk janë gjithmonë vetëm brenda partisë, pra ka përtej këtij kufiri, mjetet që zgjedhin dhe regjistri i komunikimit është shumë i madh. Kalon nga momente më ekstreme deri në momente më paqësore. Po gjithmonë mesazhi dhe objektivi është vetëm një. Po thoni që nuk e keni kontrolluar ju, nuk thash nuk e keni kontrolluar. Jo, nuk thash, thash strategji apo duash ta quash organizatorëve apo dhe vet protestuesit që vinë sepse çdo gjë del edhe spontane në një rast, i ka të gjitha brenda, që nga komunikime të forta, po kujtoj 11 majin, po deshe që ishte shumë më i fort në reagimin e protestës përballë kryeministrisë. Deri ka ajo e 25 majit ishte, apo e 13 majit ishte në nënshi. Po kështë në pyes pra ato, po qëndrojmë këto dy momente kryesore që ju pyeta. Pra të para, para kryeministris nuk ishte, ishte një protest shëmbullore. Para parlamentit, qëfar ndodhi? Nuk ndodhi asnjë gjë. Ka patur një urdhër, qëfar ka ndodhur? Jo, jo, jo. Nuk është kaq. Nga ju? Ne komunikojmë me gjithë regjistrin ton. Po deshe nga e forta, deri ke më e buta. Nga më, po themi, retorik radikale ke retorik ftuese. Ky është një spektër i gjerë i komunikimit që bën protesta. Protesta është një komunikim politik dhe ne si forcë politike, si protestues tregojmë, dëshmojmë që vendosmëria jonë është shumë e madhe dhe i dëshmojmë atij që kemi përballë që i jep përgjegjës për atë çfarë ne kemi dalë këtu. Përpara parlamentit dhe i demonstrojmë gjithçka nga ajo. Politika ai nuk quhet. Në mund të quhet çdo lloj komunikimi, po jo komunikim politik. Tani janë termat, mos hym në shpjegim termash. Komunikim politik është se kur del proteston, proteston. Dhe do të komunikosh mesazhin tënd politik. Për përjashtuar dhunën, se politika është mjet që përjashtohet dhunën. Nuk ka, nuk hym ke kufirin e dhunës. Megjithatë, nuk besoj pjesë pa nuk besoj se jemi, nuk besoj se jemi ke dhuna, dhuna është një gjë tjetër. Po flasim për komunikimin politik. Dhe komunikimi politik ka aspekte shumë të gjerë. Ta mbaroj politeknike. Ta mbaroj. Me mjete politeknike, me fjalime, me si duash me të lumbacë, po deshe, mjet komunikim është. Po pra, po me mjete politeknike deri tani nuk quhet politik. Ata mbaroj. Po, ta mbaroni. Atë ishte strategji apo ishte rastishme? 7 protesta, 7 protesta dhe në të gjitha protestat protesta nuk i ngjan tjetrës. Prandaj thash, ato çfarë pat dje janë momente të ndryshme. Sa ndryshoi 25 maj nga 2 qershori? Atëherë. 25 maj tërësisht paqësor, dy qershori. Çfarë ndryshoi midis kryeministrisë dhe të po ju pyes nuk mora përgjigje pjesë më parë. Kështu që po mundohem t'ju shpjegoj, nuk e di pse nuk bini dakord me atë që po ju them. Nuk është e rëndësishme bien dakord, e rëndësishme ta kuptojmë. Po. Që ta kuptojmë pra. Ajo që po ju them dhe përsëris është në 25 maj manifestimi kishte gjithë elementet e një ftese. Në 11 maj nuk i kishte të ftesës. Ndërsa dje kishte dy elementet brenda një proteste. Këto janë gjuha që zgjedhin për të komunikuar. Por, ajo që është më rëndësishme është vendosmëria jon dhe prezenca masive e njerëzve. Pra ju thoni kemi dhe karotën dhe bastonin, kjo është ideja i thoni? Do të luajmë me të gjithë mjetet që lejon politika për të luajtur. Zoti... Dhe këto i komunikojmë hapur atje ku jemi.